Falënderit në kryetare, nderuar kabinet qeveritar, të nderuar koleg deputet, të nderuar qytetar të Republikës së Kosovës, media të pranishme në sal. Diskutimi për debatin parlamentar tëftuar nga Partia Demokratike e Kosovës për gjendjen e ekonomisë në kohë të pandemisë është bërë me 16 prill 2021. Në atë kohë, deputetet e Partisë Demokratike të Kosovës kanë sjellur në kuvendin e Kosovës 3 kërkesa për debate parlamentare. Që të trija tashmë me këtë të fundit për mbyllen, me gjithat, ajo e qka i mungon, ose në fakt qka vëhet theksi në këtë debat parlamentar, është se kërkesa kur është bërë ka mungu ideja për planifikim të mirëfillt në kontekstin kohor. Për arsye se brenda 2 muajve kemi ndryshime të mëdha, dhe natyrisht që kemi ndryshim edhe të situatës me cilin edhe e filloj Zoti Hamza të arsyetoj kërkesën e grupit të vet parlamentar me vaksinimin dhe gjendjen shëndetësore. Ndërsa e dyta ka të bëj me ndryshime të cilat kanë ndodhur dhe janë reflektuar edhe në parametrat ekonomik të agjensioneve shtetërore të prezantuara në përmbyllje të muajit maj. Trajtimi kërkesës për debat në kryesit kuvendit është bërë si pas procedurës dhe nuk ka pas ndonjë teori se pse duhet të shtyhet, me gjithat më lejoni vetëm të bëj një reflektim mi disa soj se në kohën kur është bërë kërkesa, çfarë rrethana e kanë karakterizu Kosovës. E para, masat ishin të vendosura nga qeveria që dhe ishin në fuqi nga data 7 deri me 18 prill. Kërkesa për debat parlamentar është bërë me 16 prill, rrjedhimisht në mes të masave, kur është mendu se qeveria kurti po ja huq me masa 12 ditore dhe natyrisht që duhet shtuar presionin ndaj kësaj qeverie që po bën përpjekje enorme për përmirësu gjendjen me pandemin, me cilin ballafaqoheshin me numra ekstrem. Në atë kohë, kur është dorëzu kjo kërkes për debat, nga 3230 testime, 520 kanë rezultuar pozitive, kemi pasur 14 raste të vdekjes, ndërsa në tërë teritorin e Kosovës kanë qenë 12760 raste aktive. Dje, me 13 qeshor, se ende nuk është bësë sodora 15, i kemi statistikat e ditës së sotme, nga 2117 testime, 7 raste pozitive, 1 rast të vdekjes dhe 434 raste aktive në tërë Kosovën. Rjedhimisht, fillimisht, ato që ka e nisi Zoti Hamza me çështjen e shëndetit publik dhe vaksinave, i bjen që krahasuar me atë kohë kur e keni bërë kërkesën për debat, 0.3% është vetëm numri i të infektuarve aktiv në nivel të Kosovës prej para 2 muajve. Përmirësim në situatë 99%. Ndërsa, sa i përket planit të mirëfillt, për politikë zhvillimore, më lejoni t'ju rikujtoj qasjen e Partisë Demokratike të Kosovës në raport me qeverisje të mëhershme. Së pari, ligji për imëkëmbjet cilët ju referua Zoti Hamza në cilën ka kërkes për zbatim në rezolutën e prezentuar sot, është miratuar me 4 dhjetor 2020. Dhe atë kohë, në kohën e qeverisë Hoti, ajo kërkes për seancë nuk është bën nga Lidhja Demokratike e Kosovës, po nga Partia Demokratike e Kosovës. Ishte PDK-ja ajo që nëzori LDK-n me ligjin e rimëkëmbjes për t'ja ofru ndimin pas 7 përpjekjeve të dështuara për t'kalu ligjin e rimëkëmbjes. Me ato rekomandime të Partisë Demokratike që janë paka shumë të njëjta me ato që i kanë sjell tani, ka pasur kërkesa dhe natyrisht gabime të vazhdueshme. E para, ka qenë që krejt ligji është karakterizu me tërheqjen e fondeve të trustit pensional. Që do të të është sënë 200 milion qytetarët kanë mundësi të tërheqin nga fondi i trustit pensional kursime të veta, jo të shtetit, dhe ato mjetët do të hynë në aktivizimin ekonomik në Kosovë. A ka sot një vlerësim ku janë sot ato mjetët? A janë në logarit e kursimeve të qytetarëve të cilat kanë pas shuma të theksuara të mjetëve në trustin e kursimeve pensionale, apo kanë hynë në ekonomi? Për arsye se shumica që kanë pas kursime, në fakt në trustin pensional në llogaritë tyre, ato mjete i kanë kthy në kursime bankare. Do të thotë janë rritur kursimet bankare nga mjetet e trustit e jo gjenerimi siç është menduar fillimisht nga Partia Demokratike e Kosovës. Shtesë këtu, nëse analizohet se çka ka ndodhur me 4 dhjetor 2020, është thënë se 200 milion euro, që është e njëjta kërkesë sot për t'u zbatuar, për t'u shpërndarë bizneseve, duhet të buxhetohen gjithsesi me buxhetin e vitit 2021. Çka ka ndodhur? Nuk janë buxhetuar. Nuk janë përcaktuar kriteret për t'u shpërndarë dhe sot nëse kërkohet që ato mjetet ju shpërndahen bizneseve, nuk ka as kritere për shpërndarje, nuk ka as burim
të financimit, ndërsa nga po të njëjti që i kanë propozuar atëherë kanë thënë që ne të bëjmë të pamunduren që në trajtim të buxhetit ato mjete duhet të gjenden burimi dhe nuk janë gjetur. Do të thotë ka qenë një kërkesë kështu pa ushall 200 milion euro po japim, so me rancë ku i gjejmë, so me rancë si i ndojmë, me rancë e qesim që janë 200 milion euro për bizneset, për arsyse të tjera pastaj na lavdrojnë. Gjithashtu, çka është problemi kryesor me 3 muaj pagë 300 euro për punëtorët që janë me kontrata dhe kanë humbur vendet e punës? Po çka me punëtorët që janë pa kontrata dhe i kanë humbur vendet e punës? Kërkesa në vazhdimësi ka qenë në disproporcion dhe në shkelje të drejtave të punëtorëve në përgjithësi. E njëjta siç ka qenë me tërheqjen e fondit të kursimeve pensionale, për arsye se vetëm ata që kanë pasur kontratë dhe vetëm ata që kanë pasur kontribute kanë mund të tërheqin, ende më keq është gjithashtu edhe pjesa që ato duhet ju paguhen ata që i kanë pasur deri në 10.000 euro të grumbulluara. Për deri sa, ballafaqohemi me një ekonomi ku afërsisht ka qenë 30% shkolla e informalitetit që i bjen komplet kjo kategori e punëtorëve të jetë jashtë vlerësimeve apo jashtë ndimës së shtetit me pakon ekonomike. Nëse analizohet gjithashtu rezolutat të cilin e prezantoj pak më herët zoti Hamza, prap ke kërkesat të cilat janë paushale. I njëjta logjikë, i njëjti format i veprimit përveç se tash po ndryshon qeveria. Tash nuk është më qeveria e LDK-s ku ju mundeni mi athir seancat e mi akalu ligjet, po është një qeveri tjetër e cila ka një plan të qartë dhe një ide të qartë të veprimit me parametra të cilat veç kanë filluar të funksionojnë mirëfillt. E para, shpërndarja e mjeteve për 30 milion euro për gjithë të punësuarit. E dyta, 200 milion euro për sektorin privat. Paga 300 euro e përmenda që është njëjtë sikurse në ligjin e kaluar. 40 milion euro bizneseve që kanë qenë të mbyllura. 10 milion euro familje që nuk kanë të punësuar. Komplet totali 300 milion euro me një rezolutë të kuvendit. Me pas seriozitet në qasje, do duhet të ishin mekanizma konkret të cilët bazohen në parametrat aktual. Cilë janë parametrat aktual? Sot në Kosovë, krahasuar me periudhën e njëjtë të 2 viteve apo 3 viteve më herët, ka nga 120.000 vazhdueshëm që ka pas punëkërkues, 103.000 punëkërkues. Këto janë statistika zyrtare, që do të thotë se nga numri të punësuarve, krahasuar me vitin 2019, në fund të majit ki 4 deri në 5.000 punëtor më shumë. Trusi kursimeve pensionale, çdo muaj ka inkasuar në vitet paraprake deri në 15 milion euro nga kontributet. Ndërsa, në muajt e fundit, në veçanti në muajin maj, ka 20 milion euro të inkasuara, që do të thotë është rritë shkolla e kontributeve pensionale, që do të thotë është rritë formaliteti dhe janë rritë kontributet e punëtorëve, po flasë për muajin maj. Apo 2 muaj pas vënjes e kërkesës tuaj për këtë debat parlamentar. Të hyrat në dogana janë rritur, për deri sa eksportet në fund të muajit maj kanë shënuar vlerën prej 260 milion euro, apo 90% të vlerave të viteve paraprake. Do më thënë, në 5 muajt e parë të vitit, ne kemi eksporte më shumë se sa që kemi pasur për gjatë gjithë viteve të kaluara. Çka e tregon kjo? Kjo e tregon se kemi një kthim të besimit në institucionet shtetërore, që e kemi një qasje serioze dhe pozitive ndaj formalitetit dhe kthimit të formalitetit, dhe natyrisht e tregon që rritja aktivitetit ekonomik aktualisht po bëhet mbi parametrat të sigurt të zhvillimit të qëndrueshëm. Natyrisht se Qeveria Republikës së Kosovës, Ministria e Financave, Ministri do të na tregoj, janë në përgatitje dhe të rishikimit të buxhetit dhe pak ose re, e cila do të ketë 3 kritere kryesore. Rritjen e aktivitetit ekonomik, rritjen e punësimit, skemen për punësimin e të rinjeve, cila është në përputhshmëri edhe me programin e lëvizjes vetëvendosje gjatë fushatës zgjedhore, ndihmën dhe asistencën e drejtë për drejtë të grave në biznes, e cila është e paraparë edhe me legjislacion për këtë vit, me ligjin për gratë në biznes, aftësimin profesional për punësim apo rritjen e shanseve për vetëpunësim. Shtesë kësaj që ka pritë të ndodhë me masat e qeverisë janë edhe ndryshimet përmbajtësore në strukturën ekonomike që kanë të bëjnë me orientimin e ekonomisë ka ekonomia e gjelbër dhe ekonomia me standarde mjedisore. Prandaj, ne sot në fund vetëm mund të falenderojmë grupin parlamentar të Partisë Demokratike për kërkesën e vonuar gjithsisht të vënë herët në paragjykime për këtë debat parlamentar, por gjithsesi se inkurajojmë të jenë aktiv në debat në veçanti kur prezentohen masat e reja në 2 javët në vijim bashkë me rishikimin e buxhetit. Ju faleminderit.